Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Maqedoninë e Veriut, Ali Ahmeti, ka thënë se klasa politike e Kosovës në veçanti, qeveria saj duhet të jenë alarm nga vendosja sanksioneve. Tash një vit ndaj Kosovës, nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai ka thënë se nuk ndihet mirë kur lexon në media ndërkombëtare për ndëshkimin që BE-ja dhe SBA-ja i kanë bërë Kosovës. Në këtë rast, dhe ka bërë thirrje që qeveria të bashkëpunojë me aleatët e saj. Ai ka thënë se SBA-ja së bashku me aleatët e saj në NATO ishin ata që ndihmuan çlirimin e Kosovës nga Serbia. Nuk ndihej mirë kur shohë nëpër media ndërkombëtare, por edhe në mediat kombëtare që Amerika ka vendosur sanksione ndaj Kosovës, se Evropa ka vendosur sanksione ndaj Kosovës. Unë mendoj që të gjithë klasën politike në Kosovë, në veçanti, qeveria e Kosovës duhet ta vënë alarm, sepse të gjithë këta aleatë SBA me aleatët e vetë në NATO ishin ata që na ndihmuan në çlirimin e Kosovës, lirinë e paguan me gjak, por çlirimin e bën me aleat. Kështu që këto lajme që unë i lexoj nuk janë të mira për Kosovën. Nuk i bën mirë shëndetit të Kosovës, ka thënë ai.